Përshëndetje miq. Mirë se u takuam në thëmsinë të ri, siç e shihni dhe nga titrat, tema e sotme titullohet Përdorimi i operatorëve aritmetik në Visual Basic. Mësimi 4.4, libri tik 11, botimet i dartë. Përmbajtja e kursit, si dhe në të gjitha mësimet e tjera, do të bazohet në këto pika kryesore, në situatën përgatitore, në rezultatet e të nxënit, në fjalët kyçe, në njohuritë e reja dhe në veprimtari. Ky mësim është i bazuar në kurrikulumin e gjimnazit për lëndën tik 11 botimet i dartë. Situata përgatitore vëzhgon tabelën me operatorët kryesor aritmetik. Çfarë funksioni kanë ata në gjuhët e programimit? Dhe ne do të shohim pak më poshtë pikërisht këtë tabelë dhe do sqarojmë dhe do tregojmë pikërisht këta operator aritmetik. Në rezultatet e të nxënit do të përfshihen këto dy rezultate kryesore: një, operatorët kryesor aritmetik, përdor operatorët aritmetik për zgjidhjen e problemeve të ndryshme. Fjalët kyçe, në fjalët kyçe që përdoren më shumë në këtë kurs, pra do të jenë operator aritmetik, ndryshore ose variabla, aplikacion Windows. Variabla, ne bëjmë dhe një ripërsëritje të mësimeve të kaluara. Çfarë janë variabla? Siç e kemi shpjeguar edhe mësimet e kaluara, një ndryshore është një vendodhje në memorie, ku një vlerë mund të ruhet gjatë ekzekutimit të një aplikacioni Visual Basic. Variablave Visual Basic u caktohen emrat nga programuesi kur ato deklarohen, në mënyrë që ato të referohen lehtë në vendet e tjera në kodin e aplikacionit. Këto vlera ose mund të deklarohen si të ndryshueshme, në mënyrë që pasi të jetë caktuar vlera mund të ndryshohet më vonë në kodin Visual Basic, ose si konstante, në mënyrë që pasi të jetë caktuar vlera ajo nuk mund të ndryshohet diku tjetër në kod. Pra, ne të kemi treguar dhe për variablet që ato janë shtylla kurrizore e çdo gjuhë programimi dhe si rrjedhoi zën një vend kryesor. Operatorët aritmetik në Visual Basic, një ndër format e deklarimit të ndryshoreve ishte dhënia e vlerave si një numër, pra e tipit number, tipi numerik i tyre. Gjatë punës me numra, ata deklarohen si integer, numra të plot, ose apo floating point, ose floating point, pra numra me presje dhjetore, ose double, numra real. Në Visual Basic mund të shkruash kode ku rolin e instruksioneve për kompjuterin mund ta kryejnë veprime aritmetike, si për shembull mbledhja, zbritja, shumëzimi, pjesëtimi, ngritja në fuqi e tjerë. Për të realizuar këto instruksione, përdoren operatorët aritmetik normal. Ne shohim këtë tabelë në operatorët aritmetik, pra kemi tre shtylla. Në shtyllën e parë, pra në krahun e majtë tregohet operatori me simbol, në mes tregohet funksioni për çfarë shërben ky operator dhe në krahun e djathtë është dhënë një shembull. Atëherë shohim operatorët në krahun e madh, në krahun e majtë, pra në shtyllën e parë, shumë nga këto mund të jenë të njohura për ju. Operatori mbledhjes plusi, funksione shuma, mbledhja dy numrave dhe shembull 1 plus 4 barazim me 5. Operatori i diferencës, minus, diferenca pra, funksioni shembulli 5 minus 3 barazim me 2 për shembull. Operatori shumëzimit, yll, pra është simboli, shumëzimi është funksioni që ai ka ky operator dhe në krahun e djathtë jepet pikërisht shembulli. Operatori i pjesëtimit, funksioni jepet në mes, pra dhe në krahun e djathtë jepet pikërisht një shembull 8.4/2. Dhe ky në fund fare kemi operatorin e ngritjes në fuqi. Këta janë operatorët kryesor aritmetik. Pra është ky simbol, dhe këtu është dhënë një shembull 2 me eksponent 2, na jep barabart, na jep vlerën 4. Këta operator ne shumë bukur mund t'i përdorim në kodet e Visual Basic. Si dhe ky është do ta tregojmë pikërisht tani. Kalojmë. Operatorët aritmetik pra bëjnë llogaritjen e vlerave numerike të paraqitura nga ndryshoret, konstantet e tjera e tjera. Është dhënë një shembull. Këtë shembull ne vetë do ta studiojmë dhe do ta kryejmë praktikisht në kompjuter, në programin Visual Studio.
Në këtë shembull do kemi pikërisht këtë rrugë. Gjetja të cilës shembull, secili është ky ushtrim, gjetja e suprimës së trekëndshit. Ushtrimi do të pikërisht gjetja e suprimës së trekëndshit. Ndërtohet një program përmes të cilit të gjendet suprina e një trekëndshi kur jepen tre brinjtë e tij. Atëherë rruga që neve do ndjekim do jetë pikërisht kjo. Do krijojmë një label for, pra një etiket me këtë name, pra emër label for, do ta emërtojmë si të dukshëm në graphical user interface, pra do ta emërtojmë në me emrin trekëndësh. Pra label for është emri i vet është etiketa, pra referenca që ne do t'i referohemi pikërisht këtij labeli me emrin label for dhe e cila do të ketë emrin, do të jetë emërtuar pikërisht do të ketë emrin në paraqitjen grafike në programin ton Visual Studio me trekëndësh. E njëta gjë do të krijojmë text box 678, tre text boxe, një do ta çdo text box, një do ta titullojmë text box 6, tjetrin text box 7 dhe tjetrin text box 8. Krijojmë gjithashtu edhe një text box 9 dhe emërtojmë atë me një label 5 me emrin perimetri. Krijojmë një buton me name button 3 dhe do ta emërtojmë me emrin J. Dhe do të shkruajmë pikërisht kodin për butonin 3 si më poshtë. Është pikërisht ky kod. Po e kaloj shpejt e shpejt. Ky do jetë kodi që do pasurohet, pra do deklarojmë të tre këta variabla A, B dhe C të tipit integer. Variabla A as integer do të jetë e barabartë me textbox 6.txt, pra do të jetë e barabartë me vlerën do të jetë e barabartë pikërisht me vlerën e textbox 6.txt, të cilën ne krijuam që në fillim. E njëta gjë për ben, do tjetë e barabart me textbox 7.txt, din të tjetë e barabart me textbox textbox 8.txt, deklarojmë gjithashtu një variabël tjetër me emrin s, pra a, b, c dhe s, këto janë variablet, si edhe kjo si një, do jetë si një numër an, s double, dhe kjo do tjetë e barabart me, do tjetë një variabël që do të logaritë pikërisht me tre variablet e parë, a plus b plus c, e gjitha kjo pjestim për 2. Gjithashtu, pasi kam deklaruar këtë, duke zbatuar pikërisht këtë formulë, që është formula e Heronit, dim, jsip, s double, barazime, mes, pik, së qërëtë, dim, jsip, është pikërisht emri i variablës i ne kemi kryuar. S double, është tipi, si një numër real, numër që fardo, kjo tjetë e barabart, dhe këtu të përdorim një funksion të gatshëm matematik, për të nëndimojnë funksionit të gatshëm matematik, programi modular. Është pikërisht, në këtë funksion i gatshëm matematik, do jetë pikërisht funksioni së qërëtë, pra i rënjës katrore, që është pjesë e kategorisë mathematics, pra mes, math, pik, së qërëtë, dhe në brenda këti funksioni do të zbatojt pikërisht kjo formul, një formul shumë e njohë që quhet formula e Heronit. Shumë bukur më të kërkojmë në internet për këtë, pra e barabart me s, që shumëzon s minus a, që shumëzon s minus b, që shumëzon s minus c. Ku s është gjysmë perimetri, pra a plus b plus c është pikërisht gjysmë perimetri një trekëndshi. A plus b plus c për mbi 2 na jep gjysmë perimetrin e këtij trekëndshi. Pasi kam në një farë mënyre, kjo është zgjidhja e problemit ton, formula kryesore që duhet zbatuar, dhe pasi kam shkruar saktë formulë, atëherë në variablin, në objektin text box 9, cilën ne krijuam, pik text, ne e barazojmë pikërisht me këtë variabël, pra me variablin jsip. Dhe këtu themi se ky kod, pra se ky program është i mbaruar. Si dhe ky zhveprojmë, do ta shohim pikërisht me do ta shohim praktikisht tani në programin ton Visual Studio Code. Visual Studio Code. Atëherë, dalim nga prezantimi ynë, ne do shkojmë pikërisht në programin tonë Visual Studio. Shkojmë pikërisht në këtë program pa humbur kohë, ku ne kemi krijuar goxha projekte. Ktu po shqyrtoj pikërisht shembulli i tretë në libër, pasi ky është dhe një shembull i cili është pak më i vështirë se dytë shembujt e tjerë.
Atë në programin ton Visual Studio shkojmë pikërisht në menu në file, shkojmë të opcioni New Project, pra New dhe pasaj Project, ashtu si që kemi vepruar edhe në mësimet e tjera. E kam theksuar dhe në mësimet edhe në mësimet e kaluara, nuk ka rëndësi versioni i Visual Studio. Versioni Visual Studio 2010, Express 2010, Visual Studio Express 2010 është version free, pa pagesë dhe rekomandohet që ai të përdoret. Nëse keni mundësi për të përdorur këtë version, shumë bukur mund ta përdorni edhe këtë version. Atëherë, ky është një version akoma më i avancuar, por nuk është se ka ndonjë ndryshim madh, por logjika e punës është e njëjtë, kudo, në çfarëdo lloj versioni. Atëherë, pasi kam klikuar në butonin New Project, më hapet pikërisht dritarja New Project e njohur. Ne do zgjedhim pikërisht në krahun e majtë Install, do të zgjedhim pikërisht gjuhën e programimit Visual Basic dhe në krahun e djathtë do zgjedhim pikërisht opsionin Windows Form Application. Windows Form Application. Tek name un po vendos pikërisht emrin e do vendos pikërisht emrin e programit dhe këtu këtë emër po i vendos emrin pikërisht emrin Cyprina. Mund të vendos një vi posh Cyprina e trekëndshit, po mund të përdor dhe vetinë e njohur Kamel, pra Cyprina trekëndshit. Kështu po titulloj këtë projekt. Këtë projekt në location tek butoni browse do ta ruaj pikërisht në një lokacion, pra në një folder ose drive të caktuar. E ruaj këtë në një lokacion ose në një drive të caktuar. Ne, si që kemi thënë, e kemi rritur të në programe në Visual Basic. Kështu e kemi titulluar, programe në Visual Basic, ja ku jemi, ndodhet pikërisht në desktop. Ja ku jemi, pikërisht në desktop, në desktop, pra po të kontrolloj, kjo është ikona që përfaqëson folderin, programe në Visual Basic, japim Select Folder. Ajo ishte edhe më parë, sepse qofse unë ruaj një program në Visual Basic në një folder të caktuar, ajo qëndron pikërisht file pas name, lokacioni, ruhet edhe për ku ne krijojmë pikërisht projektet e reja. Por megjithatë, kjo gjë u bë për të treguar se si mund të ruajmë në një lokacion të caktuar një projekt. Pasi kam klikuar në location, pra në folderin, pasi kam zgjedhur një folder të caktuar në location, japim OK. Presim pak. Atëherë, po hapet dhe programi. Pra, na është krijuar një formular i ri, një formë e re, unë të mund bëj ridimensionimin e këtij formulari, pra e kësaj forme, dhe pasi kam bërë ridimensionimin, në krahun e djathtë të gjitha dritaret i kam fshehur në këto butona, Solution Explorer, pra Properties, po klikoj te Properties, do më shfaqet në mënyrë të plotë kjo dritare, këtë gjë e kam bërë për të patur më shumë vend, për të punuar me secilën dritare në mënyrë të veçantë. Atëherë, do ndjek pikërisht një për një udhëzimet e ushtrimit që sa po përmendëm. Ne përmendëm pikërisht këtë ushtrim, pra përmendëm këtë ushtrim, ku do krijojmë një label 4 dhe do ta emërtojmë pikërisht, do ta emërtojmë me emrin trekëndësh. Atëherë shkojmë pikërisht në projektin ton, të programin ton, të toolbox, zgjedhim një label, një label, etiket si që një ndryshe, ja ku i kemi label, ose me doppio klik, ose e rrëshqasim diku këtu, brenda formularit ton, e qojmë diku këtu, pas i kam bërë këtë gjë, në label një, shkoj pikërisht tek properties, në properties, unë këtu mund bëjë dhe formatime dhe emërtime si pas udhime që kishim. Ne në udhim, kishim pikërisht krijo label for dhe emërtoje trekëndësh. Atëherë,
kryo label for, shkojmë pikërisht tek name, kemi label 1, do ta bëjmë label for. Ndërsa te teksti, emri saj, do jetë pikërisht trekanci. Trekanci. Pasi kam bërë këtë gjatë, unë mund të bëja formatimet e tjera, pra e në këtë label. Këto formatimet e tjera do kishin bënin për shembull me formatimin e shkrimit, vje fjala, shkojmë të font. Në font mund të zgjedh lloj shkrimi, masi shkrimi, stil i tij. Presim ata për dritarja font. Ja, këtu është shkrimi Microsoft Sans Serif, regular për e shkrimi, dhe për e zgjedh pikërisht me masi 14. Japim OK. Dhe në këtë mënyrë, unë kam zbatuar hapin e parë të këti projekti. Hapi tjetër dhe ishe kryo text box 6, 7, 8. Tre text boxe do kryoj dhe ne na jep goxha benefite pikërisht ky program, sepse unë mund ta kryoj vetëm një herë një text box dhe mund ta kopjoj, domethënë duke ndryshuar thjesht të dhënat, pra emrin e tij dhe tekstin. Atëherë shkoj në toolbox dhe këtu zgjedh pikërisht një text box. Në fakt, zbresim poshtë dhe shojmë pikërisht text box. Ja, ku e kemi text box, e lëshojmë diku. Programi Visual Studio Code është mjaft i sakt dhe në orientim, pra e na lejon që të bëjmë formatime të mira dhe të orientohemi mirë. Text boxin, po e çoj diku këtu, text box. Këtë text box shkoj pikërisht në properties, pasi e kam përzgjedhur. Pa shkoj në properties dhe ja do ndryshoj pikërisht ato që quhen emrin e tij. Emri i tij do ishte text box 5, mos gaboj. Kështu ishte text box 6, 7, 8, më falni, text box 6, 7 dhe text box 6, 7 dhe 8. Pra, ne do kemi text box 6, 7, 8 duke zbatuar pikërisht në mënyrë të sakt dhe uzimet ushtrimi si në liber. Pra, shkoj në properties, të e të drishtë text box 6. Ndërsa emri i ti do ishte pikërisht si që tham, pra text box 6. Përsa i përket text do jetë bosh, sepse tu do fusim zana, atëherë shkojmë pikërisht kjo në forma jonë, e kopjojmë, copy, shkojmë më poshtë, paste, shkojmë më përsëri më poshtë, paste. E marim text boxin tjetër, i vendosim në mënyrë të rregullt në këtë mënyrë në programin ton. Si pas figurës dhe udhëzimeve që kemi në libër. Shkojmë pikërisht tek text boxi tjetër, në properties, ndryshoj atë që quhet emri, këtu do ishte text box 7. Ndërsa këtu shkoj tek text boxi tjetër, këtu do ishte text box 8. Besoj se jam i qartë për atë që po them, dhe pasi kam bërë këto, shojmë për sëri udhëzimet e programit, pra 6, 7 dhe 8, do kryo gjithashtu dhe një text box tjetër 9, dhe do të emërtojnë me label 5 perimetri. Është fare qarta që do të them, atë e këtu ku jam, shkoj pikërisht, do gjej, klikoj, copy, e kishim bërë njerë, paste,
dhe këtë do ta emërtoj pikërisht me emrin këtë do ta kemi textbox name sipas udhimeve textbox name po dhe do krijoj do marrim një label tjetër klikoj te labeli trekënçi që mos të bëj një diçka tjetër. Kjo është për shkurtim pune, një diçka tjetër në mënyrë më të zgjatur, ose më shkonim te toolbox. Te toolbox, marrim një label, klikojmë diku këtu te ky label, ja ku i kemi labelin ton, dhe këtë mund ta formatoja sipas dëshirës që sipas dëshirës sime, pra ose preferencave të mia të formatimit. Përsëri shkoj në properties, udhëzimet e ushtrimit janë këto që tek textbox labeli 5 do ishe perimetri label, kjo do ishe me label 5 dhe me emrin perimetri pra do t'i vendosim një tekst i perimetri atëher shkoj në properties label, tu do ishe nga 4 do ishe label 5 dhe emri tekst, si vlerë tekstit do ishe pikërish perimetri perimetri unë mund të bëja këtu edhe mund të bëja këtu edhe formatimet e tjera dhe do t'i bëj disa formatimet e tjera për shembull mund të vendosja këtu në formative një background color mund të vendosja si background color mund të vendosja pikërisht ngjyrë blu ndërsa masi shkrimi mund të vendosja masin për shembull 14 apo ok si ngjyrë shkrimi foreground color mund zgjidhja ngjyrën e bardhë besoj se është e qartë që duhet shpreh shkoj tek auto size dhe nuk do ta lë true por do ta lë false në mënyrë që këtë mund ta ndryshoj sipas interesit tim kjo është ajo që po bëj perimetri po zgjedh përsëri perimetri shkoj te properties dhe përsëri mund bëj formative nga më ndryshme për shembull tek padding mund t'i lë secila nga këto hapësira një mund t'i lë nga një ndërsa gjithashtu, përsa i përket pozicionimit të shkrimit, mund të lër atë pikërisht në qendër. Pozicionimi i shkrimit mund të lër pikërisht në qendër. Te text align, realizohet kjo gjë, mund të zgjedh pikërisht text align, pozicionim shkrimit në qendër, dhe në këtë mënyrë, kështu kam formatuar pikërisht label 5. Label 5 me emrin perimetri. Besoj se jam i qartë. Atëherë, kjo ishte textbox nënta, këtu besoj se jam i qartë. Çdo kutiz që unë klikoj në rastin tonë një objekt, ka veturitë e veta në properties. Në properties, ku e rëndësishme është pikërisht name, të design, kemi name, ku është pikërisht emri që do t'i referojmë pikërisht këtij objekti. Pasi kam bërë këtë gjë, atëherë do ndjek përsëri referencat e ushtrimit, do shkruaj, do krijoj një buton me emrin buton 3, dhe do ta emërtoj pikërisht J, dhe do ta emërtoj pikërisht me do ta emërtoj pikërisht me emrin J. Pastaj ose mund shkruaj edhe J Supreme, nuk ka rëndësi, shkruaj kodin për buton 3 si më poshtë. Atëherë shkoj edhe një herë në toolbox, zgjedhim një button, një buton, e marrim të buton, e akoma se kam lëshuar, lëshoj diku këtu, pra, dhe këtu do kem pikërisht këtë buton, do të emërtoj, pikërisht me emrin J, atëherë të properties, bëj formatimet, buton 3, më zgaboj, ishte, ndërsa teksti do ishte J,
tekse do ishte gjej. Dhe pasi kam bërë këtë gjë, shkoj pikërisht në bën disa formatime tjera, background color un po e lë, background color po e lë me një ngjyrë më të bardhë, bie fjala të bardhë, ndërsa foreground color po e zgjedh një ngjyrë të custom till jeshile, dhe tek font gjithashtu mund ndryshoj ato që quhen parametrat e shkrimit. Për shembull, po e zgjedh shkrimin bold, masi 12, japim OK. Pasi kam bërë të gjë, mund të bëj një formatim të tillë, ky do jetë butoni i ynë. Butoni i ynë. Atëherë, kjo ishte pak a shumë anagrafike e ose dizajni i aplikacionit ton, i programit ton, shkoj në prezantimin ton dhe zbatoj akoma pikërisht të ushtrim të shembull. Shkruaj kodin për buton 3 si më poshtë. Kjo pasi të jap dopju klik tek butoni 3. Atëherë, në mos gaboj, gjej button 3 te properties. Shkojmë edhe një herë te properties dhe këtu kishim button 3, pra ku është emri i tij, atëherë jap dopju klik te gjej. Jap dopju klik te gjej dhe më një do kaloj në kodin burimor të këtij programi. Pas e kam kaluar në kodin burimor, unë do shkruaj pikërisht këtë kod. Shumë bukur të kodun mund ta marr dhe me copy paste dhe me copy paste, pra dim as integer, do shkruaj vetëm para dhe që mos të mbasim kodet atje, pjesën tjetër do ta marr me copy paste. Pasi besoj se të gjitha emërtimet i kemi bërë në mënyrë rigoroze, specifike, në mënyrë respektive sipas të dhënave që kishim në këtë shembull tu. Atëherë si do bëheshe, gjitho variabël do të deklaroj pikërish me fjallën kyqe dim, atëherë, dim, ne do thoshim dim, emri variabli, cili do ishe emri variablit, a, në rrasin ton, dim, a, as integer, ja, kemi programin modular, këtë të ishe e barabart, me këtë të ishe e barabart, dhe të ishe e barabart me text box 6, pik text, të erë, shfare thjesht, text box 6, ja ku kemi, me qënë se programin në ofron vetë, pra me qënë se kemi një programin modular, në ofrojmë vetë pikërisht, dhe kjoj program është specializuar, në Visual Basic ofrojmë pikërisht e mërtimet e gjitha objektit, text box 6. Kjo të ishe pik text. Besoj se është e qartë. Ashtu si që veprova me këte, deklarim unë veproj edhe me të gjitha tia. Që mos të unë basko, me qënë se unë kodin e kam shkruajtur njerë dhe kam pikërisht të kod, japim copy. Shkojmë pikërisht në programin ton. Paste. Dhe kjo do ishe kodi ynë. Atëherë është deklaruar në një variabël tjetër i tipit integer, numri plot, kjo do ishe me do të barazoheshe. Do të vendosesh pikërisht kjo vlerë në objektin text box 7.text, e njëta gjë me cen, kemi deklaruar një gjysmë perimetri, pra një variabël tjetër që është pikërisht një variabël që gjendet nëpërmjet llogariteve që kryhen, dhe këtë kemi murtuar me s, dim s s double, do të ishte barabart me a+++ sa pjesën për 2 që është gjysmë perimetri i trekëndit. Dhe kemi deklaruar gjithashtu dhe një variabël tjetër me emrin jsip, jsip për faqen e trekëndit. Kjo është tipi double, një numër real, pra çfarë do, sepse rezultati që do na kthejë do jetë një numër çfarë do. Dhe këtu është zbatuar pikërisht, siç e shpjeguam edhe pak më parë, një funksion matematik i kategorisë mathematical, pra i kategorisë matematik në Visual Basic, pra klasa mathematical, kjo është një funksion brenda kësaj klase, mathematical, dhe ku janë zbatuar pikërisht kjo formulë që është formula e Ronit. Dhe JSIP është barazuar pikërisht me text box 9, këtu do shfaqet rezultati, rezultati që do në shfaqet do jetë pikërisht në text box 9, pik text. E në sa mbyllë programin dhe themi se kemi mbaruar programin. Atë e që është kjo formulë, ne shumë bukur për të parë formulat matematike, mund të kërkonim dhe në internet, me thonë të shkruajmë syprina e tre këndshit, dhe syprina e tre këndshit, dhe ne dalim pikërish në, ja unë kam kërkuar dhe ne dalim në mjaft linke, ku një ndërto, një link mjaft i mirë mu duk pikërish kë link, ku na jepen
disa versione po llogaritën me syprinë së trekëndshit, ja këtu është syprinë e trekëndshit me brin A, B dhe C, njësot me formulën, është kjo formula se ja rënja katrore e sa që shumëzon C minus A, që shumëzon C minus B, që shumëzon C minus E, njohur si formula e Heronit, ku seja është e barabart me A plus B plus C për B2, që është gjysmë perimetri i trekëndshit, dhe këtu, në rasin ton, pasi zbatohet formula, do dalim një përfundim. Në rasin ton, kur janë marë brinjët respektivi 7 cm, 9 cm, 12 cm, rezultatet do dali 31.3 cm. Të shojmë, a do dali kaq dhe në programin ton, atëherë shkojmë pikërisht në programin ton në Visual Studio, pasi kam baruar të gjë, për çdo ndryshim mund të jap save, dhe këtu kemi butonin mjaft të njohur, butoni i njohur, shumë i njohur, butoni start, ose dhe të debug, shkojmë pikërisht të butoni start dhe ekzekutojmë pikërisht këtë aplikacion. Presim pak, do kohën e vetë, sa të kompilohet dhe të ekzekutohet programi, njëri cilat janë marrë dhe në mësimet e kaluara. Pra, këtë do jetë programi unë, mund të maksimizoj, mund të bëjë restore, mund të mbyllë, në rasin tonë, tre këndë që këtu do vendosim tre vlera. Cilat ishin të vlera, si që thamë, ne do marrim tre vlera, rezultatet dalit afërsisht 31.3 cm, syprina, cm katror, po marrim tre vlera, tre brinjë 7, 9 dhe 12 cm. Atëherë shkojmë. Brinja trekëndshit, këtu do marrim 7 cm, këtu do ishte brinja tjetër 9 cm, këtu do ishte brinja tjetër 12 cm. Atëherë pasi kam bërë këto, po të klikoj te butoni J, më njëherë do dalë rezultati gati 31.30495 afërsisht me 31.3. Pra, në këtë mënyrë ne kemi krijuar një program fare të saktë, duke mbështetur pikërisht në një urit matematike dhe në formulat matematike. Besoj se kam qenë i qartë për këtë gjë, apo jo. Pasi kam bërë këtë gjë, e mbyll dhe kështu për çdo brinjë që unë ndëfus, që të ekzekutoj përsëri këtë program, mund vendosja brinjë të tjera, për shemë 10-4, falni, 10-4 dhe 11, gjej dhe dali një rezultati 19.96, pra një numër real, një numër qëfar do me presi djetohë në rasën tonë, sepse ne pikërishë në text box 9 që kishim, e barazuar kjo me gjej si përfaqen, ne këtu e kemi deklaruar këtë gjej si përfaqe, këtë variabel me emrin gjej si përfaqe të tipit double, numër art, qëfar do, rezultatet dhe dali tjilë, por afërsisht është 19.9, me qënë se kemi 96, afërsisht dhe ishe 20, 20 mund t'ishe, kjo për të bëjshë rumula kosja, pra programi funksionon mëse mirë. Besoj se kam qenë i qartë, e mbyllim, por ne shumë bukur, edhe për ushtrimet e tjera, ne shumë bukur mund të klikojmë projekte e bëra pikërisht më përpar. Për shembull, mund një projekt, para se të hap një projekt tjetër, unë do ta mbyll këtë projektin ton, kjo gjë mbyllet pikërisht te close. Atëherë, tek menuja File, shkojmë pikërisht te opsioni Resend Files, dhe këtu mund të hapim aplikacionet që kemi punuar më parë dhe janë hapur për herë të fundit. Për shembull, po hapim rrethi aplikacion. Te rrethi aplikacion me një dalë në kod burimor, po shumë bukur mund të shoh dhe pjesën grafike në dizajnin pra të këtij. Atëherë nuk është e nevojshme. Kjo gjë mjafton të shkojmë te debug, të zgjidhim opsionin Start Debugging ose F5 katastrofa dhe do dalim pikërisht në aplikacionin ton. Pasi të ekzekutohet, është pikërisht ky aplikacion, i trajtuar ky edhe në mësimet e më pashme. Mjafton të ky është dizajni i këtij aplikacioni në kutizën fut rrezën e rrethit, pikërisht në këtë. Kjo është etiketa e mërtuese, kurse këtu do fusim një vlerë, për shembull 4.
po të klikojtë e butoni kliko dhe logarit, rezultatet do dalin 25.12. Besoj se kam qenë qartë, pra, programi është ky, programi burimor, rezultatet do dalin ky. Ky është ndërtimi grafik I programit dhe rezultatet do dalin pikërisht ky. Për çdo vlerë që do fus, për shembull 12, kliko dhe logarit, 75, prej 36 do dalin perimetri. Po të vendos vlerën e 12.4, kliko dhe logarit, 77.8799. Pra, një program, një aplikacion që funksionon më së miri. Ky aplikacion, ky shembull, është në libër, I trajtuar në libër, këtu është, nuk diskutohet që dizajni është bërë pak I formatuar më mirë, por I formatuar më mirë dhe më I plot, dizajni dhe formatimet varet pikërisht nga përdorusi. Nuk është rëndësishme dizajni dhe formatimet, sa është rëndësishme rruga e zgjidhjes dhe mënyra se si veprohet në kod burimor. Besoj se kam qenë I qartë. E mbyllim këtë gjë. Dhe hapi I fundit që na ka ngelur, është pikërisht shkojmë në prezantimin ton, rubrika veprimtari. Është pikërisht rubrika veprimtari në prezantimin ton, ne kemi pikërisht dy kërkesa, e para krijon një aplikacion Windows me dy butona kontrolli, me dy butona kontrolli, ndërsa kërkesa e dytë që është një shembull ushtrim, pra gjej syprinën e drejtë këngjit. Duke ndjekur pikërisht rrugë, na ndën me pika ABCDE, të gjitha hapa që duhet të ndjekësh për të ndërtuar aplikacionin, në ky ushtrim është mjaft të ngjashëm ushtrimin që sa të bëm. Atëherë do krijoj një label 2 dhe murtoje drejt këngjit. Krijo text box 3, text box 4, text box 5. Vendos një label 3 me emrin perimetri përpara text box 5. Krijo buton 2 dhe murtoje G. Pastaj, duke klikuar të buton 2, shkruaj kodin. Text box 5 pix text, pra text box 5 pix text, do tjetë e barabart me text box 3, pix text që shumëzon text box 4 pix text. Pra shumëzimi dy brinjve, të një drejt këndëshi, të një pasnjashme pra, na je pikërisht si përfaqen e këti drejt këndëshi. Besoj se kam qenë një qartë, dhe kam, është kësë mësim pasuaj se është sqaruar në mënyrë të plot, dhe është një mësim i cili I vlen shumë nxënësit dhe përdorusit për si një mësim vendimtar, mund themi si një mësim I cili e zhdevjellson atë për të krijuar aplikacione të thjeshta duke përdorur operatorët aritmetik në Visual, në gjuhën e programimit Visual Basic, në programin Visual Studio. Dhe kuptohet që duke punuar mjaft mirë, qoftë në anën grafikë në dizajn, edhe me anën programuese, kuptohet që përdorusi pastaj me aftësi për të bërë dhe gjërat më të vështira në këtë program. Mi të dashur, ky ishte mësimi për sot, miru pafshim dhe miru takofshim në mësimet e tjera.